Por mbrëmja e djeshme me ngjarjet e zhvillimet e saj në këtë fushatë ndezur elektorale në këtë javë të fundit përpara 25 prillit nuk është mbyllur këtu vetëm me ngjarjen e Kavajës, një tjetër ngjarje është regjistruar në Berat. Partia Demokratike mbrëmjen e djeshme ka kapur një furgon të Bashkisë së Beratit të mbushur me ushqime. Sipas Partisë Demokratike në Berat, ushqime do të shpërndaheshin në disa lagje të varfra të qytetit. Furgoni është ndaluar nga përfaqësuesit e opozitës përpara magazinave të zyrave të arsimit të Bashkisë së Beratit. Furgoni ishte i tej mbushur me kuti ushqimore në të cilat shkruhej ndihma nga rezervat e shtetit. Në të ndodhej kryetarja e rajonit numër 2, Joana Melëngu, e cila njëherazi është antare e një prej KZAZ-ve të Beratit. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, Tomor Alizoti, ka deklaruar se ky është një veprim i turpshëm, një skandal elektoral që pondos disa ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Bashkisë përmes një statusi në Facebook. Institucioni sqaron se këto mallra ushqimor janë mbledhur gjatë pandemisë për t'u ardhur në ndihmë familjeve të prekura. Furgoni u sekuestrua nga prokuroria dhe u shoqërua kryetarja e rajonit 2 të Partisë Socialiste dhe shoferi Joana Melëngu sot dhe shoferi i Bashkisë së Beratit janë liruar dhe do të procedohen në gjendje të lirë. Këto janë pamjet, kjo është ngjarja e ndodhur mbrëmjen e djeshme. Kam Tomor Alizotin, numrin 1 të Partisë Demokratike në listën e Beratit, i deleguari politik po ashtu i Partisë Demokratike për Beratin dhe personi që së bashku me disa të tjerë arritën të identifikonin dhe të rrethonin furgonin e mbushur me kuti të stampuara si materiale të rezervave të shtetit me gjithë logon për kace, por të mbushura me ushqime dhe me çfarë tjetër do ta sqarojmë në vazhdim. Zoti Alizoti, përshëndetje. Faleminderit që jeni në ABC. Pas një darke shumë intensive mbrëmjen e djeshme dhe shumë të tensionuar, ku janë shpërndar pamje ndryshme edhe në rrjet, çfarë ka ndodhur nga mbrëm deri sot? Do doja ta nisnim pak nga fundi për të ditur cilat janë argumentat e dhëna nga pala tjetër, por edhe në mënyrë zyrtare, qoftë nga policia apo nga Bashkia e Beratit, dhe pastaj t'i kthehemi ngjarjes se si arritët ta identifikonit. Tani duhet kuptoni që shteti në Shqipëri është gjithmonë në pronë të qeverisë. Tani shteti është në këtë rast fatkeqësisht në gjithë kohë gjatë Shqipëria nuk ka arritur të shkpushte dot shtetin nga pushteti. Qeveria ka gjithmonë aleancë shtetit dhe dihet që në Bashkia, policia janë pjesë të qeverisë, të cilat duan të bëjnë të mundur nëpërmjet hiles, nëpërmjet gjëra. Po, kemi një blokim të sinjalit. Po, Alizoti, po, të dëgjoj? Cila do t'jetë në këtë rast e pamundje. Çfarë ndodhi? Ndodhi ai që thamë furgon e një grup jonë survejues, sepse kemi dëgjuar shumë në vend. Është interneti keq me sa duket në zyrën e Alizotit në Berat. Mirë, ma tentoni edhe një herë lidhjen me Alizotin, ju lutem. Ndërkohë që unë dua të risjell edhe një herë në vëmendje ato çfarë ka ndodhur. Pra, mbrëmjen e djeshme duhet të ketë qenë ora diku rreth orës 21 të mbrëmjes, një furgon i mbushur me kuti të stampuara me logon e materialeve të rezervave të shtetit, e mbushur me ushqime, që janë këto pamjet, është rrethuar nga Tomor Alizoti dhe zyrtarë të tjerë të Partisë Demokratike të Beratit, por edhe qytetarë dhe simpatizantë të tjerë, dhe është bllokuar. Është thirrur policia, brenda furgonit ka qenë përveç shoferit të Bashkisë së Beratit edhe Joana Melëngu, e cila është kryetarja e rajonit numër 2 të Partisë Socialiste në Berat dhe është gjithashtu antare njërës prej KZAZ-ve të Beratit, gjithmonë si antare si përfaqësuese e Partisë Socialiste. Kjo është zonja Melëngu, ai është edhe shoferi i Bashkisë. Këto janë pamjet që vinë me ndihmat ushqimore brenda këtij furgoni, që sipas Partisë Demokratike ishin për t'u shpërndar në familje të varfra të qytetit të Beratit në këmbim të votës. Ka patur një sër reagimesh, ka patur një lloj përplasje verbale edhe me policinë mbrëmjen e djeshme, e cila më pas mori në sekuestrim edhe furgonin. Dhe jam rikthyer lidhjes me Tomor Alizotin në këto çaste. Besoj? Po. Alizoti? Po, tani dëgjohemi më mirë sepse kishte një problem audio. Po, mund ta i shpjegosh, lutem. Tani, logjika respondë dhe një kohë sa, 3-4 ditë para zgjedhjeve.
dhe duhet të dalë një e ushqime, aq më shumë nga rezervat e shtetit, të cilat nuk përdoren në këto raste, nuk përdoren në këto raste, e këtë brenda duhet të jetë një nga personat e një partie e cila është në garë. Dhe vetë logjika të tonë dyshim. Nuk ka nevojë të gjithë qytetarët të nikojnë. Nuk ka nevojë. Taktikat që të nxjerrin policia, bashkia janë taktika banale që njerëzit e dinë. Për mua ka shumë interes që shqiptarët dhe qytetarët e Beratit e panë madje me erdhi informacion që gjatë kohës që ne kishim bllokuar furgonin, po shpërndasin ndihmën nga Parva. Pra ka filluar non stop të shpërndajnë ndihmat me taksat e paguesve shqiptarë. Nëse ata do fitojnë dhe i fitojnë zgjedhjet halal i paqen të fitojnë si duhen fituar. Nëse ata do mendojnë që nëpërmjet zgjedhjeve, shantazheve, do marrin zgjedhjet të jeni sigurt, që sikur të ju që sikoni do kanë rënë në zotrinë e gabuar. Alizoti, që të mos bëjmë, të lutem, që të mos merremi me retorikën e fushatës, por të merremi pak me ngjarjen. Ju më thatë që keni ngritur grupe të survejimit pikërisht për këtë çështje. Si u identifikua furgoni nga e patët informacionin dhe sigurin për çfarë mbante brenda? Dhe cila ishte reagimi policisë në momentin që e thirrët? Njerëzit garantis në qytetin e Kosovës. Njerëzit gjojnë këdo. Njerëzit i dinë furgonat, e furgoni u vërtetua në kargës që është pranë e shtetit. Pra kjo fletë të vërtetueshëm, një fakt. Dy, njerëzit e dinin kush ishte kryetari i njësisë numër 2, i rajonit numër 2 të shtëpisë. Edhe këtë e konfirmuan. U ndoq dhe mbrapa siç e pa, u pa me qeste me ndihmë, me miell, me sheqer, me makarona, siç e shikoni. Panë dhe e pan, më thirrën mua, e ndalun, erdha dhe unë dhe bllokova. Në këtë rast, brenda kishte mendime që edhe zonja dhe zotëria kishin karta identitetit të personave në cilë e filma. Por, gjithmonë, policia në vend të ishte në ndihmë të denoncues dhe ishte në ndihmë të shkeljes të ligjit, se u tentoi me teknika dhe mënyra të ëmbla për të na larguar dhe për ta shoqëruar në komisariat. Për frika e demokratëve, frika ime ishte thirrja e gjunjëve. Dhe ne insistuam përfundimisht sepse policia i pas protokollit, kur ka një dyshim, ndalon 2 personat, i identifikon ata, merr furgonin dhe e çon ajo në komisariat. Kjo gjë nuk ndodhi dhe ne nuk e lejuam. Thirrën prokurorin dhe ika në takim me prokurorin dhe nëpërmjet të prokurorit rrethit, bëm pamjet dhe që kemi parë verifikim. Kemi 3 orë dhe kjo ka qenë falë rezistencës tonë, e cila u përpoqën me stil, me një finesë, por falë dhe demokratëve, të ruajtën qetësinë, sepse ata donin të provonin çdo lloj incident. Sepse, siç e fakti, dhe fatmirësisht e pa një qytet, o flas pas në lloj politik, aty çfarë tregon ajo që kemi menduar gjithë. Po, Alizoti, me qënë se pala tjetër pretendon se këto janë ndihma të mbledhura gjatë pandemisë që po shpërndaheshin mbrëmjen e djeshme, për këtë e keni një përgjigje? Unë jam thënë se gjithë dhe s'ka lidhje fare me këtë. Fare. Unë e them qytetar, ti njeri që kam jetuar një kohë gjatë në perëndim, unë dua që në Shqipëri të ketë votë. Nëse ata fitojnë e paqen Allahut, po duhet të kenë turp, sepse duhet të kenë turp, detyruesi i çajku duhet të distancohen gjithë sepse u kapën preshën dorë, shikoni fort. Sa duan rezervat e shtetit në orën 9 darkë të Beratit. Për çfarë? Në fushat elektorale. Kush nuk e kupton këtë? Ai që nuk e kupton do të thotë është i madh. Është paturpsi. Unë nuk merrem fare, ata duhet të distancohen. Janë fuqur dhe sytë e popullit. Dhe ata njerëz që pretendonin sot që ishin smajt, sot që kanë parë videot, më kanë takuar rrugët e Beratit, kanë thënë bravo ju qoftë. Nëse duan të fitojnë, le të fitojnë. Allah dhe paqet. Po të fitojnë si zot një lerë, jo me vjedhje, jo me ndihmë. Ky është i turp. Edhe aq më shumë tentojnë ta kundërshtojnë se aq më të pasurpshëm. Aq nuk i komentoj fare. Ky është turp për Shqipërinë, mbas 30 vjetësh demokraci, të intimidosh njerëzit me Josef Makarona. Alizoti, të lutem, nëse ke dijeni gjithmonë, përveç pakove me ushqime, çfarë tjetër ka patur në brendësi të furgonit? Sepse filloi pasaj dhe u spekulua shumë, thuaj që kishte edhe zarfa me para, kishte edhe gjëra të tjera, kishte një listë të familjeve, të personave, karta identiteti, çfarë realisht ka patur? Ju duhet dini që ishte zbulim që ne kemi ka qenë ishte janë. Në moment po të lejonin furgonin të reagojë nga vendi i ngjarjes, që kemi ndjetur për 3 orë në ishte sigur që gjithçka do ishte vështirë. Aty çfarë nuk ka pasur, do që ne i pam. Edhe në rastin e timit dolën disa karta. Tani aty mund të jetë shumë gjëra. Arsyeja që policia ruante furgonin, se cilin nuk e preku askush, dhe ju e shihni video që unë ndërhyra dhe nuk lejova askënd prekja asaj. Është pikërisht për të fshehur gjurmën, kur del dhe i përfaqësuesi i partisë
që është në pushtet dhe thot që këto nuk janë asgjë, çfarë mund të jetë kjo që shikoni këtu mbrapa? Aty çfarë nuk ka pasur dhe çfarë nuk do ketë në ditët e mëdha. Dhe këto janë gjëra që unë ja them me sinceritet, ja them realisht në shpirt, nuk po ja them fare dhe nuk duhet ja them në emër të PD. Është dhe do jetë dhe është ende më keq. Ne këtu kemi kapur asnjë të 100 e kësaj që po bëjnë këta. Po kjo do të ndeshkojë shumë keq sepse perceptimi dhe njerëzit në terren janë të ngopur në këtë gjë. Sepse nuk është e nevojshme që pas 8 vjetësh, javën e fundit, 4 ditën e fundit, tu japësh njerëzve një çap bukë. Këtë nuk e pranon njëri. Dhe të gjithë instrumentet ligjor, shtetëror janë në shërbim të qeverisë. Aty ka dhe njerëz të mirë, kuptohet, të cilët janë të trembur, shantazhuar nga politika, nga shteti, dhe vetëm kanë thënë, aman mos ta fut në bela. Aman sepse na heqin nga puna në Brit. Të gjithë dinë çka ka aty. Të gjithë njerëzit e dinë që këta po blejnë votë. Ja duke referuar dhe rasti Dibrës, ja ku doli dhe rasti Beratit. Gjithë Shqipëria me këto raste, ja dhe rasti Kavajës. Por kjo dhe kjo nuk është terrori politik. Ta do të jenë qetë do provokojnë një revolt të madhe popullore. Vota është e drejtë e bazuar tek drejtat e njerëzit. Është e drejtë humane. Unë për këtë luftoj si të morë. Nuk luftoj as për PD-n, as për PS-n. Unë luftoj që njerëzit në Shqipëri, mbas 30 vjetësh, të kenë të drejtë të votojnë si qytetar, pa i gënjur me një makaron dhe me një sheqer. Ky popull ketë një dinjitet dhe duhet ta ketë këtë dinjitet. Dhe hëngër është turp shikosh drejtuesin e qarkut që vishët si anglez, edhe stillet nuk e di si. Okej, se Bangladesh, nuk i vëjë dot emër. Është turp, që mas 30 vjetësh. Ende është në këtë gjendje. Është për të ardhur keq. Nuk e di se të besoni u flas me sinceritet këtë gjë. Dhe prandaj jam i revoltuar dhe do të rri kësaj gjëje deri në fund. Nuk ka rregull që ndalon luftën për drejtësi. Nuk ka ligj e prokurori e gjykat që ndalon luftën për të mbrojtur ajo që është e bazuar në drejtat themelore të njerëzit. Që është e drejta për të zgjedhur. Kjo është demokracia. Alizoti, faleminderit. Faleminderit që ishit në ABC, faleminderit edhe për këtë prononcim. Ishte Omar Alizoti, numri 1 listës Partisë Demokratike për Beratin.